Po dujeva, që gjithmonë është një orë si bastioni palekundur i lidhjes demokratike të Kosovës dhe rrjedhimisht kishte përfaqësues të shumë nga kjo parti në kuvendin e Kosovës, si pas rezultateve preliminare të KQZ-s, tani më në këtë legislatur do të ketë përfaqësim vetëm nga 2 deputet. Sabri Amiti, Skënder Hyseni, Agim Veliu, Nureddin Ibishi, Durantin Maloku, Agim Kika, Shpetin Bulliqi, Laz Pireva, janë vetëm disa nga emrat e këtij qyteti që në legislaturat e kaluara ishin pjesë të kuvendit të Kosovës nga radhët e LDK-s. Mirë po, duke se tashmë gjërat kanë ndryshuar, pasi që deri më tani vetëm Iriu, Fidan Rekaliu, duket se ka arritur të siguroj votat për këtë post, duke mbetur jashtë garës Sabri Amiti, Skënder Hyseni, Nureddin Ibishi, Liman Zeqiri dhe Durantin Maloku. E, ish deputetin nga kjo parti, Shpetin Bulliqi, fajtor për këtë gjë e bën kryetarin Mustafa dhe kryetarin e Degës në Pudijeva, Agim Veliun. Dhe të largohen këto monopolet cilat i kanë kriju individ caktuar dhe cilat në një farforme partin lidhën demokratiket Kosovës e shohin vetëm si instrument që sjell të mira individuale atyre edhe rrethit ose klanit në ngushtë tyre. Prandaj, me këtë formë qeverisës, me këtë formë tullhesis lidhës demokratike të Kosovës, edhe nivelin qëndror, edhe nivelin lokal, nuk mund të ketë progres për para. Më mirë nuk qëndron as partia demokratike e Kosovës në këtë komunë. Kjo parti në legislaturën e kaluar kishte 3 deputet nga kjo anë, por tani më kam betur pas edhe një përfaqësues të vetëm, pasi që në zgjedhjet e 11 qershorit humbën garën Kadir Kastrati, Naim Fetau dhe Muhamet Latifi. Ndryshe nga kjo parti, lëvizja vetëvendosje në këtë komunë arriti të ngrite nga vendi i tretë në atë të dytë. Në dy legislaturat e kaluara, kjo lëvizje nuk ishte asnjë deputet nga kjo komunë, brenda kuvendit të Kosovës. Por, tashmë sipas rezultateve preliminare që janë publikuar, Saranda Bugujevci ka arritur që të siguroj votat i mjaftueshme për të hyrë në kuvend. Kurse, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës asnjëherë nuk ka pasur deputet nga kjo anë, e në zgjedhjet e fundit, Besnik Tahiri nuk arriti të jetë pjesë e kuvendit. Sigur se Alianca për Ardhmërinë e Kosovës edhe parti tjera nuk kanë pasur përfaqësues në kuvend nga Pudujeva. E drejtori ekzekutiv i organizatës Demokracia fillon këtu, tha për televizionin që fajtor të vetëm janë kandidatët për deputet nga kjo anë, për shkak se sipas tij nuk kanë arritur që t'i përmbushin pritjet e qytetarëve ndaj tyre. Në vitin 2017 nuk mund të konkurrojmë, nuk mund dalim me ofertë para gjeneratës së re me një leadership i cili tash e sa herë humb zgjedhjet në nivel komune. Dhe vazhdimisht njëtit njerëz prap tentojnë të marrin besimin për qytetarët. Jashari shtoi se sikur kandidatët për deputet që kanë ardhur nga degët e këtij qyteti, po ashtu edhe kandidatët me priardhje nga ky qytet kanë dështuar në sigurimin e votave.